Në një mbledhje me dyert të mbyllura, Këshilli Bashkiak i Fierit miratoi me limitin e korumit të nevojshëm prej 31 votash, krijimin e një shoqërie që do të menaxhojë mbetjet e qarkut dhe inceneratorin ende të papërfunduar të Fierit. Bashkia do të jetë aksionerja kryesore e shoqërisë me 51% të aksioneve. Në projekt vendimin që Rrjeti Birna disponon, thuhet se është e domosdoshme regjistrimi i shoqërisë, me qëllim që kur gjyqi për inceneratorin të përfundojë, të bëhet kalimi te bashkitë. Por përfaqësuesi i opozitës akuzuan se ky ishte vijimi i skandalit dhe se vendimi po merri në errësirë, pa informuar Këshillin mbi situatën në të cilën ndodhej fusha e mbetjeve dhe i ashtu quajturi inceneratori Fierit. Kërkesa e këshilltarëve të djathtë u përball me indiferencë nga shumica. Ky e fundit madje votoi një vendim për shkarkimin nga detyra të nën kryetarit të Këshillit, përfaqësuesin e opozitës Endria Upaj, të cilin ironikisht e akuzoi se e po filmonte mbledhjen. Vendimi parashikon që Bashkia e Fierit do të kontrollojë si aksionere në shumicë shoqërinë që u pagëzua si shoqëria e trajtimit të mbetjeve urbane të qarkut Fier. Sipas këtij vendimi, Bashkia e Fierit do të rron 50.78% të vlerës së aksioneve. Në kapitalin themeltar të kësaj shoqërie, Bashkia Lushnjës do të rron 25% të vlerës së aksioneve. Bashkia Fatos dhe ajo e Divjakës do të rrojnë nga 7.03% secila dhe Bashkitë Roskovecit dhe Mallakastrës janë pronare përkatësisht me 5.47% dhe 4.69%. Sipas vendimit, administrimi i inceneratorit duhet të bëhet pas heqjes së sekuestros nga GKK-ja. Afera inceneratorve në Tiranë, Fier dhe Elbasan u ka kushtuar deri më sot taksa paguesve shqiptar rreth 150 milion euro, ndërsa një numër i lartë zyrtarësh publik janë në akuzë ose janë shpallur fajtor për veprat penale të korrupsionit, shpërdorimit të detyrës dhe pastrimit të produkteve të veprës penale.